Duar, kamar burs për të dalë kundër tij. Ju po thoni që meqense zoti Basha ka pranuar para nga ky fondacion, është i intimiduar, kështu funksionon? Jo, jo, në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute. Ka pranuar para mos ta bëjë një burs. Zoti Basha bursa fitohet, po jemi në një. Dua të them, jo, dua të them që zoti Basha në 2014 ka qenë kryetari i bashkisë dhe kryetari i Partisë Demokratike dhe ka minuta të atij takimi që ka kryer zoti Basha. Shumë mirë, po për ta takuar sa minuta të takimit. Në 2008 kur ishte kryeministër Berisha dhe takoi në samitin e Davosit në Zvicër. Ka bën shumë mirë me që takoi. Ka një deklaratë të Këshillit Ministrave të asaj kohe, që mund të ta lexoj po të duash, që tregon se sa i madh dhe sa i çmuar është për Shqipërinë zoti Soros, se si zoti Berisha si kryeministër i Shqipërisë i ka kërkuar atij mbështetje financiare për romët, për arsimin në Shqipëri edhe për gjëra të tjera që kanë lidhje me infrastrukturën. Kjo do me thënë që me që tani janë në pushtet socialistët, Befas edhe zoti Soros u këthyë në armik, ne duhet kuptojmë vetëm një gjë apo. Sa dokumenta strategjik ka pasur qeveria Berisha? Qeveria Berisha, dhe pasaj të them të këtë. Sa dokumenta strategjik bashkëpunimi ka pasur? Qeveria Rama ka dy. Ka me Cidin në strategji ekonomike, ka dhe për reformën në drejtësi me fondacionin. Të lutem, mund të më ndrosh? Dhe kjo është një gjë e keqe për Shqipërinë. A mund ta lexosh pak? Sistemi i drejtësisë do bëhet me një fondacion. Sistemi i drejtësisë. Sistemi i drejtësisë do bëhet me një fondacion. Jo, sepse po e fusim në detaj. Vetëm drejt fjalë. A ka ndikim të drejtë drejt dhe për çfarë interesi? A do të thotë se Berati ku do të bëjë? E para njëherë që në lidhje me sistemin e drejtësisë bëhet Berati se sa po e tha zoti Balliu. Po. Sistemi i drejtësisë dhe reforma në drejtësi në DNA-n time është miratuar në parlament nga 140 deputet shqiptar, që kanë qënë edhe të majt, edhe të djath. Në qovë se në njëri nga juve këtu sot, vjen dhe më thotë që reforma në drejtësi, në fakt, është miratuar vetëm nga e majta, unë ngrihem që tani nga ky paneli edhe një tani deri tani kemi një teori konspiracioni që ky njeriu ka luftuar për të shtyrë reformën në drejtësi, ndërkohë që ti e ke reformën në drejtësi, miratuar parlamentin e Shqipërisë nga 140 deputet. Atëherë kush ndon ka atë si tu se unë nuk po e kuptoj. Se lidhni me drejtësinë në segment. Se lidhni me drejtësinë në Bozhala. Sa po e tha zoti Balliu i ktheva përgjigje atia. Se na sulmoni për shkak të reformës në drejtësi. Ne po tani sta Bozhala. Përgjigje për ty kanë vetëm të thonë që ka 10 vjet zoti Soros që nuk merret fare me money making. O Iris, dakor? Nuk bën fare më para. Si vërtetohet kjo? Kjo është e vërtetuar. Si? Është e vërtetuar. Mos e pusni në çështje. Çështja është nëse ka influencë mos e. Atëherë unë kush fali influenca? Tani Berat bëj këtë që të lexoj emailin. Iris, ti atë mbaroj Beratin se kam emailin këtu. Po. E ke mbrojtë mirë shëmbullore, mos